Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse nuk flini do të natën, ja se si të shpëtoni nga pagjumësia. Çdo kush që vuan nga gjumi i keq, e di se po bën një jetë të mjerueshme dhe shifrat po rriten me shpejtësi për shkak të problemeve që mund të shkatoj pagjumësia. Sipas eksperimenteve më të fundit, më shumë se 51% prej nesh lufton për të fjetur një natë të qetë, ndërkohë që gratë janë 3 herë më të prekura se sa meshkujt nga këto probleme. Provat e mbledhura nga 20.000 të rritur treguan se 93% atyre që vuanin nga pagjumësia raportonin nivele të ulta të energjisë, edhe 83% ankoheshin për humor të keq. 77% e tyre kanë në vështirësi në koncentrim dhe 64% thonë se janë më pak produktiv në punë, ndërsa 55% thonë se kanë në vështirësi në raportet me marrëdhëniet e partnerëve të tyre. Njerëzit kanë nevojë për rreth 8 orë gjumë të mirë çdo mbrëmje për të patur një gjendje të mirë fiziologjike dhe psikologjike. Faktorët të cilët mund të shkaktojnë probleme me pagjumësi janë stresi, skleroza, konsumimi pijeve energjike, astma, menopauza, konsumimi alkoolit, sistemi dobët imunitar, ndjekja e serialeve në orët e vona të natës e shumë probleme të ngjashme. Por çfarë do ju ndihmoj për një gjumë të mirë? Yoga, barishtet mjekësore të tilla si kamomili, lëngu i qershive, meditimi, pozicioni dur i gjumit janë një nga faktorët që mund të përmirësojnë cilësinë e gjumit tuaj. Kush ka pozicionin e tij të preferuar të gjumit, por siç rezulton, disa pozicione janë më të mira se të tjerët dhe disa mund të shkaktojnë edhe probleme më të rënda me gjumin, prandaj është e rëndësishme që ti ndryshoni ato. Jetja në anën e majt është e dobishme për shëndetin tuaj. Një pozicion i tillë lehtëson kullimin limfatik nga truri juaj, inkurajon tretjen e duhur dhe mbështet funksionet e shëndetit të shpretkës. Pra, nëse keni probleme me pagjumësinë, filloni të flini në anën e majt dhe shikoni se si do të përmirësohet gjendja juaj gradualisht. Pagjumësia është një problem shëndetësor që shkakton shumë telashe në organizëm. Miliona njerëz në botë shtërmundohen gjatë natës pa vënë gjumë në sy. Shumica e personave të prekur nga pagjumësia përdorin ilaçe të ndryshme që shkaktojnë urdh, konstipacion, marramendje dhe varësi. Të dhëna tregojnë se medikamentet nuk ofrojnë kurrësisht një zgjidhje të mirë dhe pa efekte anësore që mund të shohet nga kura natyrale. Çaji i jeshil. Çaji i jeshil ofron disa aminoacide të cilat qetësojnë organizmin gjatë ditës dhe ndisin prodhimin e një gjumi më të thellë, sidomos në mbrëmje. Këto aminoacide njihen si L-tanine, dhe cilat mund të gjenden edhe si suplemente për gjumin. Por duke qenë se ky çaj ka edhe kafeinë, është i rekomandueshëm që të mos teprohet me të. Çaji i kamomilit. Ky çaj është jo vetëm i shijshëm, por edhe efikas për gjumin. Ai funksionon si qetësues bimor. Ky çaj qetëson nervat, ulangthin dhe zbot simptomat e pagjumësisë. Valeriana. Njësoj si në rastin e kamomilit, bima e valerianës është përdorur prej mira vitesh kundër pagjumësisë dhe ankthit. Ajo ka tendencën të ofrojë qetësime shumë të shpejta me ardhin e gjumit, sa hapë mbyllësyt. Shkencëtarët besojnë se valeriana rrit nivelet e acidit gamma në tru dhe mban ato të qeta. Sidoqoftë, kjo bimë nuk është ideale për përdorime afatgjata kundër pagjumësisë. Lulja e pasionit dhe lulja e sehati. Në fillimet e saj, lulja e pasionit ose lulja e sehatit është përdorur në trajtimin e erjes diskale dhe nervozizmit. Ekspertët shpjegojnë se lulja rrit nivelet e acidit gamma në tru dhe rrit njësinë e qetësisë. Është e rëndësishme të përfshini këto çajra në regjimin tuaj ushqimor, nëse doni që të keni një cilësi më të mirë të gjumit dhe mbi të gjitha, të mos zhvuani nga problemet e pagjumësisë, pasi ato mund të shkaktojnë komplikacione vërtet të rënda për shëndetin tonë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që ti informohen dhe miqtë e tu. Duke filluar nga haresa, shtimi i peshës, një performancë dobën në punë, mungesa e gjumit, vjen me një numër efekte shanësore të dëmshme.
Në të gjithë botën vitet e fundit, është rritur shumë i numri i personave që nuk flenë mjaftueshëm. Gjatë vitit 2016, një tretaj të rriturve Amerikan nuk po merrnin një sasi të mjaftueshme të gjumi. Gjumi pa mjaftueshëm gjithashtu mund të shkaktojë një varg çështjesh, përfshirë këtu edhe rritjen e rrezikut për sëmundje të ndryshme, dëmtim të mësuarit, rritje ankthit, ulje performancës në punë dhe shumë e shumë të tjera. Pagjumësia dëmton ecurinë tuaj në punë. Qëndrueshmëria është e rëndësishme kur vjen puna te gjumi. Në krye të një performance të ulët në punë ka rezultuar mungesa e gjumit. Gjithmonë është e rëndësishme që përpara një dite të madhe të keni fjetur mjaftueshme të keni bërë gjumë të rëndësishëm, pasi mungesa e tij mund të shkaktojë edhe ulje të performancës suaj. Mungesa e gjumit ju bën të harroni gjërat. Nuk është të çudi që mungesa e gjumit do ju bëjë të harroni gjërat. Megjithatë, efekti i saj mund të jetë më serioz nga sa mendoni. Një studim i kryer nga studuesit e Universitetit të Michiganit zbuloi më tej ndikimin që privimi i gjumit ka në një zonë të trurit të quajtur hipokampus. Ky rajon është përgjegjës për formimin afatgjat të kujtesës, gjë që kur një person nuk fle sa duhet, funksionet e tij preken drejt për drejt dhe njerëzit kujtojnë më pak. Pagjumësia mund të rrisë shancet që t'ju zerë edhe gripi ose infeksionet të ndryshme virale të stinës. Gjumi pa mjaftueshëm ka një ndikim të madh në sistemin imunitar të një personi, si dhe aftësinë e tij për të luftuar viruset. Në fakt, një studim zbuloi se njerëzit që flenë 6 orë ose më pak çdo natë kanë 4 herë më shumë gjasa që të marrin ftohje ose t'i zerë gripi. Ju bën më pak social. Nëse mungon spektri i gjumit, jeta juaj shoqërore mund të jetë e vuajtur. Një studim i kohëve të fundit ju kërkoi njerëzve që të vlerësonin foton e 25 pjesëmarrësve që morën një gjumë normal më pas 2 ditë pas gjumit të pamjaftueshëm. Si rezultat, persona që flinin më pak kishin një pamje më të rrullosur dhe më të plakur. Ndikon negativisht në emocionet tuaja. Emocionet tuaja janë të lidhur drejt për drejt me gjumin. Nëse ju jeni ngopur me gjumë do të ndjeni të çlodhur, e si pasoj do të ndjeni më mirë emocionalisht. Në rast se nuk keni fjetur mjaftueshëm, jo vetëm që do të ndjeni të lodhur, por do të jeni të mbushur me ndjenja negative. Pagjumësia krijon një gjendje të tillë në tru, dhe pavarësisht momenteve të bukura, ju nuk do t'i shikoni ato si duhet. Ju dëmton lëkurën. Ndërsa studimet e shumta që janë kryer në lidhje me efektet e pagjumësisë kanë rezultuar se mosmarrja e duhur e orareve të gjumit në mënyrë të erëpastërshme mund të shpejtojë daljen e rrullave në fytyrën e një personi. Relaksimi dhe gjumi i mjaftueshëm ndihmojnë për një pamje më të freskët dhe parandalojnë daljen e rrullave në një kohë më të hershme, prandaj është e rëndësishme që të flini sa duhet. Pagjumësia e përkohshme zgjat më pak se 2 javë dhe mund të shkaktojnë nga ndryshimi i kushteve në të cilat ndodh gjumi. Udhëtimet nga një zonë me orare të ndryshme, çrregullimet akute në kohëzgjatjen e shkurtër dhe problemet emocionale. Pagjumësia kronike zgjat mbi 6 muaj dhe mund të shkaktohet nga çrregullime psikiatrike, sidomos depresion, abuzim alkoolin dhe barna, marrja kronike sasive të mëdha të kafeinës e shumë probleme të ngjashme. Trajtimi me barna i pagjumësisë nuk është një trajtim i preferuar. Trajtimi medikamenteve është më efikas në formën të përkohshme ose kohëzgjatje të shkurtër. Mjeku duhet të mbajë parasysh faktin se benzodiazepinat mund të shkaktojnë në shumë lehtë të varësit të presionit, dhe për këta arsye ato duhet të rezervohen edhe në rastet të veçanta ose pagjumësia shkakton çrregullime serioze të pacientit. Nëse personi është duke u trajtuar me pagjumësi me anë të barnave, atëherë ai ato duhet t'i përdorë në sasi më të vogla të mundshme dhe jo më shumë se 2 javë. Ndërprerja e këtij mjekimi duhet të bëhet gradualisht. Ndërprerja e kësaj barne me veprim të shkurtër mund të shkaktojë rishfaqjen e pagjumësisë. Aktualisht nuk ka studime që vërtetojnë se këto barna mund të qetësojnë dhe të përmirësojnë gjumin tuaj. Trajtimi rekomanduar i pagjumësisë janë terapitë jo medikamentoze. Kjo mund të fillojë me edukimin e pacientit për higjienën e gjumit, duke mbështetur zakone që ndisin gjumin dhe duke larguar ato që pengojnë gjumin. Zgjimi i rregullt në të njëjtën kohë, eliminimi i përgjumjeve gjatë ditës, aktiviteti fizik i rregullt gjatë ditës
përmirësojnë edhe cilësinë e gjumit tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj ati bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.